Pare faleminderit që jeni këtu. Edhe ju si një pjesë shumë e rëndësishme e futbollit, media. Së dyti dua të falenderoj klubin, njerëzit që e përfaqësojnë atë, presidentin dhe drejtorin Plori që më besuan detyrën e trajnerit. E di që është një punë shumë e vështirë, ti je trajneri i vllaznisë. Një punë që do ta bëj dhe më është ngarkuar me një përgjegjësi shumë të madhe. Dhe nisur nga ky fakt, dua të shtoj edhe të citoj atë që tha dhe drejtori i fundit, pa dashur të futem më thellë, dhe bie shumë shkurt, e fundit është që do mundojmë dhe në bindjen time të jemi njëri i ndershëm dhe njëri sa më punëtor që vllaznia të përligjet dhe besimin që më dha edhe objektivat që ka si skuadër. Cila do të jenë objektivat e me mellit në punën e ti në shkodër? Së pari njërë është formimi i skuadrës. Formojmë skuadrën sa më kompetitive. Dhe pastaj, sikurse e përmendëm më herët, që të hedhim mapa të vegjël edhe të sigurt. Dhe nisur nga ky fakt, ajo që na lind dhe është detyra jona është që nga nesër të fillojmë punën për të parë dhe të bërë për një përzgjedhje sa më të mirë për skuadrën, për të ndërtuar një skuadër sa më kompetitive për qytetin, për tifozët, për klubin. Sepse edhe tifozët edhe shkodra meriton një skuadrë kompetitive, një skuadrë që ka dëshirë për të ecur para dhe për etje. Sigurisht që në 4 vitet e fundit, ndër këto 3 vitet, Vllaznia është kurrëzuar me fituesin e kupës dhe njërë në kupat e Evropës, dhe në sajtë të kësaj vazhdimësie, në lindë edhe ne për detyrë për të bërë të njëjtën gjë. Kishit menduar më herët pozicionet të arrete Vllaznia, po erdhi pak si shpejt. Po, duke qenë se jemi në pjesën e fillimit të karrierës dhe hapat i dhe në gradualisht, edhe unë si një trajner i ri, besoj një periudhë timen e kanë kampluar me dy skuadra që kanë qenë Laçi dhe Skënderbeu, dhe sot, sikurse edhe përmenda dhe në fillim, pa u zgjatur tepër, është një punë që më është ngarkuar me përgjegjësi dhe do mundohem ta bëj siç e thash me një ndershmëri shumë të madhe. Në vendin e rradhës të tifozërisë Shkodranës sapo është bërë publike më juaj, në fakt nuk është pritur fort mirë. Kemi parë në rrjetet sociale një lumë komentesh në këto orë. Keni një mesazh drejtuar tifozëve që kanë ndoshta këto lloj pakënaqësi ndaj jush, dhe keni edhe një premtim që doni t'i bëni në çast se merrni drejtimin e skuadrës së zëmës? Pakënaqësi. Tani për plasjet që mund të kemi pasur nga e kaluara, mund të jenë ato fërkimet e vogla që i takojnë futbollit. Megjithatë, unë jam këtu sot dhe jam për t'i siguruar atyre që çdo gjë që ndodh në futboll është pjesë e saj, edhe komuniteti i futbollit është familje shumë e madhe. Përpos kësaj, ne tashmë jemi një familje pothuajse, edhe ajo çka thash edhe në vijimësi të gjithë bisedës tonë këtu është që jam njëri i ndërgjeshëm edhe shumë i përgjeshëm të puna ime, edhe premtimi që mund t'i bëj tyre është që puna ime do t'jetë e palodhur kashi objektivave që ka këtu. Po, presidenti, çfarë objektiva shu ka prezentuar? Dhe nuk kemi folur akoma me presidentin, sepse ai është ndodhet jashtë. Kemi bërë biseda para prake, duke ja deleguar punën edhe drejtorit. Dhe nisur nga ky fakt, kur të kthehet në Shkodër, do të bisedojmë nga afër për të zgjeruar punën edhe për të shpalosur detajet e tjera për vazhdimësi. Në kërkoni titullin kampion me Vllaznia? Fillimisht është ndërtimi i skuadrës edhe pastaj gjërat e tjera. Lidhur me ndërtimin e skuadrës, do të jenë sy dhe dëshirë do shtatuar vetëm për të parë lojtar brenda Shqipërisë apo edhe jashtë? A keni marrë një garanci financiare në të rast nga presidenti apo nga drejtori? Kemi një numër lojtarësh të caktuar, do t'i shikojmë gjërat me kujdes. Do t'i diskutojmë në një tavolinë të rrumullakët bashkërisht. E rëndësishme është që të kemi diskutime sa më konstruktive dhe që t'jenë në benefitet dhe në sa më të mirë të skuadrës. Kaq është ajo që mund të jenë për fillimin. Pjesën tjetër pastaj duke parë gjatë rrugës duke bërë. Në këtë rrugë dy herë më të njohur të futbollit Shkodran në vitë si Plori, drejtori sportiv të Shkodrina, pjesë kushës deri vonë. Po, si e prisni bashkëpunimin me to? Duke qenë se janë të dy modele suksesi, edhe çimi së fundmi nga skuadra e Ignatias,
por edhe visi në këto vite me vllaznin. Bashkëpunimi edhe bisedat janë gjithmonë konstruktive dhe nuk ka për të munguar kur puna edhe komunikimi në pjesën që të mund të bëjmë për vllaznin. Sukses në vazhdimsi. Faleminderit.